që se kam bërë pyetjen vetë, po ju korrigjoj unë atëherë në këtë rast, që Zoti Berisha ka deklaruar që pas zgjedhjeve të vitit 2025, në qoftë se Partia Demokratike fiton, do të bëj primare për të përcaktuar kryeministrin. Por, unë do mbetem akoma, sa mundet pra Zoti Berisha, kandidat për kryeministër i Partisë Demokratike për zgjedhjet e vitit 2025, i akuzuar nga SPAK, i shpallur në ngrata nga SBA dhe Britania, të mund të fitojë besimin e shqiptarëve për të mundur Edi Ramën? Unë besoj që zgjedhjet nuk fitohen nga një individ, fitohen nga një ekip. Unë besoj fuqimisht që Shqipëria ka nevojë realisht për ndryshim, ka nevojë realisht për rotacion politik dhe ka nevojë urgjente për të larguar atë që i ka bërë gjëmë në vendit në 12 vite. Është e pa imagjinueshme ajo që qeveria Edi Ramës ka bërë gjatë këtyre 12 viteve. Ka larguar me rreth 1 milion shqiptar për shkak pamundësive dhe mungesës së shpresës për të ecur përpara dhe për të jetuar në këtë vend. Ka fuqizuar krimin organizuar, ka dobësuar ekonominë tregut, ka pamundësuar punën për shumë qytetarë shqiptar që vazhdojnë të jetojnë ende në Shqipëri, dhe gjitha kjo merë zgjidhje vetëm me largimin e burimit të këtyre shkaqeve, që është kryeministri Edi Rama, qeverisja e Partisë Socialiste. Atëherë, në qoftë se nuk është çështje individi, por çështje ekipi, atëherë në zgjedhjet e 2013-s, 2017-s, 2021-shit, Partia Demokratike nuk ka pasur ekip për të mos përmendur më pas dhe zgjedhjet lokale. Shiko, nuk dua të bëj tani analizën se çfarë ka ndodhur në 2013-ën, 2017-ën, 2021-shin, se do merrte po themi gjithë intervistën tonë për të analizuar shkaqet e secilit prej atij rezultati. E vërteta është që në 2017-ën, në 2021-shin, Shqipëria nuk ka patur zgjedhje të lira dhe të ndershme. Pse do ketë në 2025-ën? Pra ndaj dhe ne jemi në këtë betej për cilën folim pjesën parë të kësaj interviste. Keni qënë edhe në 2021-2017? Jo, në 2021-in e thash ne ndoqim një strategji tjetër. Pra u përqëndruam vetëm tek ideja alternativa. Nuk mund të them ka qënë e gabuar, por unë besoj që strategjia që ishe të shtrira të dyja këto shtylla, pra edhe aksionin politik, edhe organizimin elektoral, është strategjia e duhur. Ajo që bëm 2021-shin, po e ripërsëris, ishte vetëm njëra pjesë, ajo që bëm në 2017-ën ishte vetëm njëra shtyll, sikundër rezultati më pas është i njohur. Pritet një përballje, pra ju jeni drejtues politik në qarkun e Fierit tashmë, por nga ana tjetër flitet nëpër media të ndryshme që nga Partia Socialiste mund të jetë Belinda Balluku, pra e deleguar e Partisë Socialiste në këtë qark. Çfarë mendimi keni për zonjën Balluku dhe si e prisni një përballje me të? Unë nuk e di kush do të jetë nga Partia Socialiste, për mua kushdo që të jetë prej tyre është pjesë e një ekipi që e ka dëmtuar në 12 vite Shqipërinë, aq më tepër po të jetë zonja në fjalë, e cila është certifikuar si në krye të kësaj organizate kriminale në gjykimin tim që drejton vendin. Është një nga po themi figurat që është përfshirë më së shumti në afera korruptive gjatë qeverisjes 12 vjeçare të Edi Ramës, është një nga figurat që ka lidhje konkrete dhe të forta me eksponent të krimit të organizuar, dhe në gjykimin tim është figura që ka më ndikim në dëmet që po i bëhen qytetarëve shqiptar. Këtë herë në zgjedhjet e vitit 2025 pritet që të ketë edhe parti të reja, të cilat pretendojnë të marrin mandate. Ndërto, pra, është Arlin Qorri, Adriatik Lapaj, Agron Shehaj, Enkele Dalibeja, i cili po ashtu po shkon me një grupim të tjerë demokratësh drejt krijimit një partie politike. Sa të rrezikuar e ndjeni veten si Parti Demokratike, se mos këto parti mund të marrin revansh ndaj politikës 34 vjeçare? Së pari një pjesë prej figurave për partive që ju përmëndët nuk janë figura të reja, apo që nuk kanë ngaruar më parë, apo që nuk kanë qënë të angazhuar. Ndalimi tek dy, Arlin Qorri dhe Adriatik Lapaj. Të angazhuar në politikë. Po edhe të dy zotrinë ka qënë të angazhuar më parë në politikë. Pra nuk është
se dalin për herë të parë, po themi në një garë elektorale apo në në politikën shqiptare, shfaqen për të parë në politikën shqiptare. Sikundër në çdo palë zgjedhje ka parti të reja që krijohen, garojnë e me radh. Në gjykimin tim, nëse qëllimi i gjithë, po themi, faktorve apo elementve që shfaqen opozitar në publik, është largimi i Edi Ramës, zgjidhja më e mirë është bashkimi gjithve në një front. Fragmentarizimi i opozitës pavarësisht rezultatit që prolon për secilën prej këtyre partive të vogla, pa dyshim që nuk është në interes të aksionit përbashkët që duhet kemi gjithë opozitar për largimin e Edi Ramës. Që kështu unë e shikoj këtë thjesht si... Është një ftesë kjo, zoti Bardhi, që bëni këtyre partive? Pa diskutim, cili do që është në opozit, cili do që si objektiv madhor të ti ka ndryshimin e këti realiteti që ne shohim prej 12 vitesh, se cili prej tyre që dëshiron largimin e Edi Ramës, do duhet të ndërtojnë një strategji të përbashkët, një front të përbashkët për të arritur objektivin. Ndërko, ju është bërë kjo pyetje, por duke qenë se në politikë gjërat ndryshojnë moment pas momenti, për Lulzim Bashën, a ka vënd në këtë formacionin politik të udhëhequr nga Partia Demokratike? Unë se di ku është zoti Basha, çfarë po bën. Të jemi sinqert, kam kohë që nuk e ndjek në veprimtarinë e tij dhe nuk e kam parë të jetë në po themi në opozit me qeverisjen e Edi Ramës. Në momentin që do shfaqet dhe do përmbush atë përgjegjësi që ka edhe si deputet i Partisë Demokratike, pra të bërit opozit me qeverisjen e korruptuar të Edi Ramës, personalisht e kam thënë nga dita parë, ne do duhet të bashkojmë çdo element, çdo antar të Partisë Demokratike për të mundur Edi Ramën. Dhe pyetja e fundit, çfarë ndodh me Partinë Demokratike nëse do humbas për herë të katërt zgjedhjet përballë qeverisë socialiste? A mundet që Partia Demokratike, në qofse humbet zgjedhjet 2025-ës, të mund të shkatrohet? Spari ne jemi në 2024-ën, zgjedhjet janë pas 8 muajsh. Pas 8 muajsh. Zdyti, kjo pyetje bëhet sa herë ka zgjedhje dhe gjithmonë përgjigja që unë kam dhënë është që unë nuk flas asnjëherë me nëse. Kjo duket si një formë që ju doni të fshiheni nga përgjegjësitë? Partia Demokratike do duhet të bëj gjithçka në kohën e mbetur, në bashkëpunim me çdo qytetar që dëshiron ndryshimin real në vend, për t'i fituar zgjedhjet, po mbi gjitha për t'i ofruar shqiptarëve një qeverisje ndryshe pas zgjedhjeve 2025-s. Faleminderit. Faleminderit ju.